Nuk mund t'ja u përshkruaj se sa të shishëm janë këta dy kek. Përshëndetje nga Perla with Love Handmade, këtë herë me një recetë tjetër nga Perla 4 vjeçe. Asaj pëlqen shumë të pije kjo ëmbëlsira dhe për ditë do të përgatisi një gjë që në fakt është e pamundur sepse ne nuk mund t'i ham të gjitha. Por nëse vajza do, atëherë dëshira plotësohet. Tu Perla po ju tregon përbërësit: 3 vezë kakao, miell, diku te 100 gram, sheqer, 250 gram, dhe një seshte 70 gram. Mos harroni pluhur pjekës dhe pak qumësht, të cilat unë do t'i sjell më vonë. Vezët dhe sheqerin do t'i rrahim së bashku në rrahse elektrike për rreth 5-6 minuta. E vetmja procedurë që Perla nuk e bën dot është të çaj vezët dhe për këtë e ndihmoj unë. Tani do të shtojmë sheqerin, 250 gram janë të mjaftueshme. Ne nuk i peshojmë përbërëse, sepse tashmë duke bërë për ditë, duke përgatitur për ditë ëmbëlsira, i dim përmendesh se sa. I vendosim në rrasën elektrike me fuqi maksimale dhe ndërkohë përgatisim përbërësit e thatë. Këtu kemi një seshte, jo kam thënë edhe në recetat e tjera, sekreti që ki ku të dali i shkrifët është një seshteja dhe raja e vezve me rrase elektrike. Pas një seshtes do të shtoj mielin. Ndërkohë që vezët përgatiten, ne kemi kohë për të përzier të gjithë përbërësit e thatë. Dhe tani vjen shtohet një pluhur pjekës. Dhe ndërkohë, unë kam përgatitur tavën. Këtë herë kam pler një tavë tepër të veçantë, e cila ka dy vende ku mund të pjekësh dhe janë të vogla, janë tamam nëse bën pak. Nuk ka nevojë që të bësh kek të madhe. Ne i kemi përdorur të dyja dhe format janë shumë të bukura. Si fillim, luaj me vaj. Dhe më pas, unë kam shtuar dhe miell, të cilin nuk e kam filmuar. Dhe në këtë mënyrë, keku nuk ngjitet. Ndërkohë që vezët janë rrahur, ne shtojmë pak qumësht. E rrajmë dhe për 30 sekonda dhe më pas do të shtojmë përbërësit e thatë. Mos harroni që sita në fakt është e rëndësishme dhe në këtë mënyrë e keni më të thjesht që të gjithë përbërësit i përzieni shumë shpejt dhe pa u lodhur.
Në momentin që brumin e kemi gati, do të marim një tas në të cilin do të shtojmë gjysmën e brumit, të cilin do t'a lëm kështu siç është. Ndërsa, në gjysmën tjetër, do të shtojmë kakao. Si që shikoni, Perla do të gjitha procedurat i bëj vetë ajo. Dhe nuk më lejon as të afrojm. Mami, ik, do të bëj unë. Dhe tani do të shtojmë brumin që kemi përgatitur pjesë-pjesë. Kjo është një procedur pak e vështirë për Perlën, por gjithsesi ajo nuk heq dorë dhe dëshiron të vazhdoj deri në fund. Si që shikoni, nuk ka nevoj për shumë kujdes, shtoni brumin e bardhë, pastaj atë të përzier me kakao. Pasi e keni gati, ndërko mos harroni, ju o kam thënë dhe në recetat e tjera është e rëndësishme, furra duhet të jetë gjithmonë e parangrohur në 180 gradë, të paktën 10 minuta më para se ta fusni në furrë kekun. Ndërko, nëse e kemi gati, e fusim në furrë të parangrohur dhe do të pjekim diku të 10 minuta, 10-15 minuta varet nga furri në 180 gradë, deri sa ta shohim që keku është fryr, është fryr në masën që ne duam. Më pas, do ta ulim gradë në 160 gradë dhe kjo bën që keku të piqet dhe të kulloj me nga dalë. Në momentin që ka marrë ngjyrën që ne dëshirojmë nga jashtë, do ta ulim në 150 gradë dhe 10-15 minuta të tjera. Është shumë e rëndësishme, ju premtoj që nuk të dështoni asnjëherë nëse bëni këtë gjë. Dhe keku do të kulloj në mënyrë perfekte. Ne i kemi gati dhe do t'i fusim në furrë. Por më parë, duhet ta provojmë se si shijon, si gjithmonë, pasi mbarojmë recetat, Perla e provon. Tani, shikojni se si është pjekur, në mënyrë perfekte, dhe kur ta preski, ku do ta shikoni se si ka kulluar. Doli aq i shishëm sa fëmijët e mbaruan atë që ata e lyen me Nutella. Dhe pjesa tjetër për nesër. Nëse nuk dëshironi, s'ka nevoj për Nutella, mund ta hani dhe thjesht. Ose duke e lyer me sheqer pluhur. Duke shtuar për si për sheqer pluhur. Si gjithmonë, lëpim lugun pasi përfundojmë. Dhe tani do ta presim nga që keku është akoma i ngrohtë, edhe Nutella nuk ka ngrirë akoma. E pata shumë të vështirë ta prisja, por fëmijët nuk mund të prisnin. Kështu që unë nuk isha rrugë tjetër përveç se ta prisja. Shikoni,
se si kalkuluar dhe se sa i shkrifët është. Dhe ishte shumë i shishëm. Ju mund të shtoni arra nëse dëshironi brënda del akoma më i shishëm, por fëmijët e mi nuk e pëlqejnë, për këtë arsye, ne nuk shtuam asnjë gjë. Si që shikoni, këto janë gjysma dhe gjysma tjetër, më pas dhe keku përfundoj. Këtu kam prerë kekun tjetër, shikojeni, sa i shkrifët ka dalë. Faleminderit që më ndiqni. Miropafshim në videot e tjera.